data e përcaktuar për të kryer të gjithë ritualin kombëtar për të përcjellë estrat e heroit ton nuk ndryshon, është data 10 qershor dhe rrugtimi do të kryhet nëpërmjet të gjithë trojeve të Kosovës dhe të Shqipërisë. Shqiptar, dhe them se me 10 qershor do jemi të gjithë së bashku, Shqipëria, Kosova, Shqiptarët e Maqedonisë, të Preshevës, të Ulqinit, të Malit e Zi, në Vlorë, sepse Ismail Qemali, Isa Buletini e kanë bashkuar njëherë për gjithmonë me mesazhin e tyre, kombi shqiptar dhe besoj se edhe 10 qershori do dërgoj mesazhin e një perspektive edhe më të sigurt integruese dhe bashkuese për kombin shqiptar.